njeriu kur është në gjendje të hidhërimit, arsyeja e tij, edhe mendja e tij, edhe logjika e tij, edhe gjykimi i tij është shumë i kufizuar. Do të thonë njeriu në gjendje të zemërimit, madje këto edhe ato, si më thon, procedurat hetimore e vlerësuese të veprave, të rrethanave, të krimeve që kryhen e kështu me radhë, e çojnë në terminologjinë juridike, do të thonë arsye e zvogëluar. Njeriu në gjendje të zemërimit mundet me qenë i kthill. Edhe detyrimisht, unë nuk po flas tash është i arsyetuar filani që e ka bën një vepër të keqe, pse ka qenë për një mend i zemëruar, edhe sigurisht që është ma e lehtë kjo se sikur ta kish bë me paramendim, se s'ka qenë i zemëruar, po domethënë pas ka planifikuar për me e bë keq. Po qëllimi është se sa është e rrezikshme gjendja e zemërimit që njeriu të mos marrë gjykime, ajo kalon shpejt. Domethënë zemërimi nuk zgjat me vite, se sikur zgjatë me vite, atëherë jeta e njerëzve do të bëhej e padurueshme. Ai zgjat çaste, sekonda. Plesht tanë në të kaluamën kur i kanë trajtuar problemet e kësaj natyre, kanë thonë bjerë shahadet ose bjerë salavat. Kush s'ka ditë me thonë kështu, ka thonë numëro deri në 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kalon 2 sekonda, 3 sekonda është ajo. Paramendo sa krimi me përmendet edhe ndrimi i gjendjes i ulur. Ajo është në këmbë, është edhe kështu diçka. Edhe kjo ka ardhur në hadithe, po qëllimi çka është? Qëllimi është se pika goditëse e zemrimit është shumë e shkurtër në kuptimin kohor. Po arriti njeriu të përmbahet në ato çaste shumë gjëra të janë të ai sabri që merr shpërblim apo durimi në këtë rast. Ajo durimi në goditjen e parë është në situata të tjera kur edhe ajo gjithsesi, po se nëse e përmban ti zemrimin tënd, a përmbajtja e zemrimit ka ardhur edhe në ajete kuranore, edhe në hadithet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, edhe në citate jashtëzakonisht interesante të islamit, që përmbajtja nga zemrimi edhe menaxhimi i zemrimit është virtyt të cilin Allahu i madhruar e çmon shumë lart, kur përmend Allahu i madhruar xhenetin që është përgatitur për të devotshmit në surën Ali Imran, rreth ajeteve 132, 3, 4, aty dikon, thotë wal kadhimin al ghayz, dhe ata të cilët përmbahen në rast të zemrimit, madje ghayz, nuk o zemrim çfarë do, por zemrimi i skajshëm, mllef i madh. Ajo zemrimet përditshme që mund të jo të përditshme dhe jo kësi të çastit që realisht nuk të shtin shumë me u jedhnu me njeri, po një zemrim i cili ndoshta do të çonte te vrasja, te kush e di çka. Ai i cili përmbahet në zemrime kaq të mëdha që mund të jenë edhe me arsye, ai është burr. Ky do të thonë është një virtyt burrnor të cilin vetëm njerëz të veçantë e kanë, e Islami këtë e promovon fuqishëm. Andaj çka më bë kur të jam shumë i zemëruar? A ke pa njeriu kur e kap në zemrim i madh, ndalet të din çka më bë, me kap diçka, me godit atë, me bë këto me ma mirë mos bën kurrë. Lele të kalojmë 5 sekonda 10. Shihet si dobësi hoç kjo në shoqërinë tonë. Jo në shoqërinë tonë. Te njeriu si qenie, po flasim për aq sa dim edhe njohim. Te njeriu si qenie, zemrimi është dobësi, është pikë dopt. Zemrimi me u menaxhu si duhet. Në fakt e kundërta, përmbajtja edhe mos reagimi shihet si dobësi. Aty ti domethënë bojar përmbajtja nga zemrimi nuk është pikë e dobët, përkundrazi. E keq përdorin njerëzit. Mundet me e keq përdor, mundet me e keq kuptu, po prap këtu vjen shprehja ajo që thash pak më herët, mundësia e keq përdorimit edhe keq kuptimit është shumë e vogël në raport me të mirat që vijnë prej kësaj. E pse tash për mos më mendu njerëzit se jetë tudës ti duhet më çu me vrar njerëza? Mos më mendu dikush se valla filani ka çuçan tash me konzatetësh duhet me urrë, duhet me do të thonë nuk është kjo absolutisht nuk ka kurfar arsye, thash, shumica e konflikteve a din çka ndodhin tek njerëzit. Kryesisht ndodhin te njerëz të panjohshëm. Njerëz që po takon për herë të parë, ndoshta kurrë në jetë nuk janë takuar më herët, edhe ngatrohen, lind konflikti. Pse? Pse më këshyre, pse më the ashtu, pse ma zonë vendin, pse ma kështu, pse ashtu. Shoja rrugën o vëlla. 5 sekonda, veç përmbaju 5 sekonda, fjalën e keqe kthehemi të mirë, atë çehrën e keqe kthehemi buzëqeshje, edhe s'ka mundësi. Domethënë njeriu me njeriu e mendshëm, me njeriu e përmbajtur, kur nuk mundesh me rënë në konflikt.